Proces verbalet dhe shkresat e rastit alfa janë kërkuar zyrtarisht nga gjykata penale. Kërkesa nga gjykata e shkallës e parë në Supreme është adresuar më 13 dhjeqë ndërsa është dorëzuar të gjykatës i përkatës. Me gjithëse, kur të njëta do të kthejnë në penale, që më pas të plotsojnë kushtet juridike për të vënë në funksion kërkesen për gjykim bëj bazën e dëshmive të reja. Kjo nuk dhjeta koma për faktin se vendimi supreme i si siel më 14 shkurt në bas të të cilit ankesa e Almir Derplanit në bilartësin e dënimit u hodhë si e pabas, akoma nuk është shkruar. Kjo procedur mund të zgjas për Supremia është e lidhur për afate, kur në shprejhi vjen shkruarja e vendimeve për lënd të gjeshme, por afatet si pas ligji të procedurës penale në një 407 janë instruktive dhe jo të domozdoshme, që nën kupton se Supremia mund të zvaris shkrimin e vendimit në afat të pacaktuar. Të, të dënuarit në rastin alfa, posa qërisht islami pret fillimin e rrugëkimit të rastit mbi bazën e ekspertizës së rrethës siguruar gati 3 vite më parë, në të cilën është konstatuar se personat e përfshirë në vrasjen e policit në vitin 2008 në parkingun e Fakultetit Matematiko Natyror në Shkup. Paraprakisht byroja e ekspertizës gjyqësore është prononcuar se nuk ka mundësi të realizon një ekspertizë të tillë antropologjike, por që mendimi i këtij institucioni nevojitet edhe para fillimit të rrugëkimit. Gjithashtu prokuroria publike duhet të cakton prokurorin i cili do të përfajtson akta kuzën në procesin e gjykimit, por pala mbrojtës e ka deklaruar se nuk pajtohet me prokurorin para prak, pasi si pas tyre, ka qenë një profesional dhe i një anshëm në procesin e parë. Në rast të gjykata penale hethë poshtë kërkesën për gjykim, mbrojtja e Almir Derplanit dhe Agim Islamit nuk kanë anashkaluar mundësin për të dërguar rastin në gjykatën e Strasburgut.